Në kuadër të nismës Youth for Theth, të rinjtë dhe vullnetarë nga organizata dhe institucione të ndryshme u bashkuan për pastrimin dhe mbrojtjen e Thethit, një prej destinacioneve më të veçanta të Alpeve shqiptare. Aktiviteti u organizua nga Bashkia Shkodër, Këshilli Vendor Rinor Shkodër, Act for Shkodra, Qendra Rinore Atelier dhe Administrata e Zonave të Mbrojtura Shkodër, me synimin për të promovuar ndërgjegjësimin mjedisor dhe angazhimin qytetar në ruajtjen e natyrës. Pas bregdetit të Velipojës, sot e ka radhën Thethi, mrekullitë e Alpeve të Shqipërisë. Ne jemi sot me Bashkinë Shkodër, Act for Shkodra dhe zonat e mbrojtura për të dhënë një mesazh sensibilizimi që ta duam qytetin tonë dhe ta mbajmë të pastër atë. Sot ne jemi me gjithë të rinjtë për të dhënë një mesazh që mos lëmë asgjë pas, të shijojmë bukuritë e natyrës dhe mbeturinat t'i vëmë në vendin e duhur dhe t'i mbarim me vete. Gjithë bashkë për një qytet më të pastër dhe për një Shqipëri më të mirë. Nën moton "Natyra na dhuron, ne kujdesemi", pjesëmarrësit kontribuan në pastrimin e zonës, duke dhënë një mesazh të fortë për rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit dhe ruajtjes së pasurive natyrore. Ky aksion nuk synon vetëm ndërgjegjësimin e të rinjve, por gjithashtu edhe për të dhënë një mesazh të qytetarëve të vendit për të mbrojtur mjedisin. Organizatorët falenderuan të gjithë të rinjtë dhe vullnetarët që u bashkuan kësaj nisme, duke treguar se kujdesi për natyrën është një përgjegjësi e përbashkët që nis nga secili prej nesh.